klinike neonatologjisë ofron shërbim terciar, sekondar dhe primar. Në klinikën e neonatologjisë trajtohen të gjitha foshnjët që lindin në klinikën obstetrike ginekologjike, edhe ato që kanë nevojë për kontroll, më thanë që s'kan probleme shëndetësore, bën kontroll një herë në pranim dhe manden në lëshim të foshnjën, edhe të gjitha ato foshnjë që kanë patologji. Po ashtu trajtohen edhe foshnjët të cilat referohen nga spitalet regionale, klinikat private, po edhe nga që vijnë drejt nga shtëpitë. Kujdesi terciar përfshin thash shërbimin intenziv që zhvillon ofron klinika e neonatologjisë. Do të thënë të gjitha patologjitë që përfshin patologjitë më të shpeshta që i trajton klinika e neonatologjisë. Në klinikën e neonatologjisë janë asfiksioni perinatal, prematurë, foshnjët që lindin para kohës, foshnjët premature, infeksionet e ndryshme dhe anomalitë e ndryshme. Foshnjët që trajtohen në klinikën e neonatologjisë që nga momenti i lindjes deri në 28 ditë, mirë po nga një herë mund të qëndrojnë edhe më gjatë, 2 muaj apo 3 muaj, për shkak se ato lindin para kohë, në javën 26, 27, apo edhe më herët, dhe për këtë arsye ato mund të qëndrojnë deri në 3 muaj në klinikën e neonatologjisë. Në klinikën e neonatologjisë punojnë 30 doktor, ndërsa 104 infermiere. Më thënë është një staf, përshka shërbimet, mendoj se klinika e neonatologjisë është klinika e 4 apo e 5 që ofrë në pranë QKUK-ës, ose se shërbimi spitalor klinikë universitarë të Kosovës. Përshka kemi mungesë të infrastrukturës, është një probleme kemi me stafin infermierorë, që është edhe pse ka, një numër ka që i madhë, kemi disa kanë probleme shëndetësore, disa në pushime mjekësore ose pushime të leonisë, prandaj të gjitha është duhet pa tjetër që në klinikën e neonatologjisë të rekrutohen infermiere, sidomos me moshë të re, për shkak se është një shërbim intenziv dhe këto na shkaktojnë probleme. Në gjitha raportet që kemi dorëzuar pranë SHSKUK-s, një infermiere punon me 5.6 foshnjë, kështu që në standardet të OBSH-s është një infermiere me 2 foshnjë. Kështu që ne ftojmë gjitha organet kompetente që të rekrutohen infermiere pranë klinikës neonatologjisë.